Ajo që duhet ju them është se nuk është shqetësimi vërtet, nuk është as dekorimi i vojokushit, as dekorimi i selamut sajtë e tjere. Shqetësimi vërtet është dekorimi i avnirë Rustemit. Dhe unë mendoj që me parlamentin ashtë duhet të bashkëpunojmë për të patur i dekorat tjetër të veçantë për çdo shqiptar ndeshëm që ndëshkon trafin dhe e dheut. Sigurisht ishte detyra ime të thyej tabu, sepse 30 vjetë ky emër dhe ky akt ishte anashkaluar, ndoshta për shkak sepse këtë figurë e kishim parë më shumë si një kundërshtar të ish-mbretit Zog në një periudhë të caktuar, apo për shkak të bindjeve të tij politike. Ndërkohë që unë kam rivlerësuar këtë akt në një kontekst kombëtar edhe historik, dhe e kam vlerësuar si një akt shtetëformues, sepse i dha fund përdorimit të kujslingëve të brendshëm nga armiqtan historik për të penguar formimin e shtetit të shqiptar, gjë që ndodhi mas të aktet, dhe ju dini që zotëria që kreu këtë akt shtetëformues doli i lirë dhe u zgjodhë dhe votua nga populli shqiptar. Po nuk po hyte kjo çështje. Tani kalojmë tek çështja e vizitave të mia në Vlorë. Unë Vlorën e kam zemër, dhe kem zemër se ka çdo shqiptar i ndershëm. Zotrinë të duan Vlorën për ta futur në xhepin e tyre, nga që janë fryrë xhepat shumë dhe duket Vlora e vogël. Dhe i duket aq e vogël atij zotrisë sa ka çu dha frimin e unazës së re atje për të bërë zap gjithë ato tenderat edhe punët e Vlorës, edhe keni pa ju se si përmbytet Vlora, sa erbje një ves, jo, sa erbje shi. Nuk kam shkuar unë Selenis, po ka ardhë Selenisa këtu. Ka nga përfajsusit e Selenisës, që kam bërë peticion për presidentin, për qeverin, për parlamentin, për deputetot, pse janë mashtruar dhe pse është anulluar projekti tyre që ishte i parashikuar si pjesë projektit madh të lumit Vlorës financuar nga fondi saudit dhe që ishte miratuar në parlament. Dhe ata u mashtruan, se u tha që ky projekt, siç ka qenë, do të bëhet me fondet e buxhetit shtetit, dhe presidenti nuk ka ikur fshehur, e di gjithë Selenica, ka ikur në mes të ditës në Selenicë. Ka takuar gjithë ata që kanë qenë atje. Tek sheshi ka takuar gjithë përfaqësuesit e Selenicës dhe ka dëgjuar shqetësimet e tyre, është gati të shkojë në çdo moment edhe me zotrinë kur të kenë dëshirë ata të takojnë me popullin e Selenicës, jo me drejtorët e Vlorës, me drejtorët e hipotekave që ndërrohen çdo javë në Vlorë. Dhe ka qenë presidenti përsëri që ka vajtur se e kërkuan banorët nga Vlora deri në Orikum, pronat e cilave prekeshin nga një projekt i ri. Si që kanë kërkuar dhe avokatin e popullit, dhe u bë kaq kohë që pres dhe raportin e avokatit të popullit për këtë çështje, se do të shkojë përsëri atje, po edhe posedi raportin, prapë do të shkojë, dhe le të vinë edhe zotrinë atje të takohemi me ata, sepse ka një ligj për konsultimin publik. Pra për çdo vepër publike që bëhet, duhet bërë një konsultim publik. Ku? Me komunitetin, me njerëzit që banojnë, me njerëzit që jetojnë, me njerëzit që kanë pronë aty, ku çdo gjë do bëhet transparente, ku diskutojnë alternativat ndryshme, si një projekt është më funksional, si një projekt respekton drejtën e pronës, si një projekt nuk është i bazuar mbi interesa klienteliste, që dikush paguon e devijon rrugën kot, edhe i bjem qafë dikuj tjetër, ndërko që rruga nuk është më funksionale, por përkundra si është thjesht më klienteliste. Dhe unë kam qenë sa tam kanë kërkuar, edhe kanë qenë 200-300 vetë atje me shqetësime reale dhe të vërteta që as ishin pyetur, as ishin të gjuar dhe që ishin mashtruar. Dhe kur të kenë dëshirë, po dojë Bile Damjanit, marri dhe gurun me vete, të shkojmë në radhim, t'i takojmë banorët, të shkojmë Selenicë prapë, t'i takojmë banorët, dhe në qofë se edhin asfalt elektoral thjesht se janë shqetsuam se vajti presidentin, presidentin e kërkoj populli.
Presidenti vetëm vranisht ditën, po vetë edhe natën, po në rasin kërë ka vetur ditën, po vetë natën do lajmëroj Damianin. Dhe presidenti lëviz gjithmonë në mes të popullit si presidenti popullit, jo si presidenti blokut, me 400 makina, me sirena, me marzira. Sepse nuk ka pse të harxohet askush për i president që nuk ka frikë nga populli. Kush ka frikë nga populli, pastaj ka protokollet e veta, ka arsyet e veta, po presidenti që keni këtu nuk ka frikë nga populli. Edhe do dalin mes të Vlorës, do dalin mes të Elbasanit, edhe mes Librazhit. Mile po dëshiroj tavlandit më ftojnë Librazh vetë, atje edhe në asamblenë e Librazhit aty, unë s'ka mos i problem. Unë jam i hapur me të gjithë, të takoj, të bashkëpunoj, ata të mos merren me këto gjëra, të merren me pandeminë. Të blejnë pajisje jetë shpëtuese, u bëj vite ca. E keni parë nivelin e vdekshmërisë sa kemi në intubim. Shikoni sa kanë vendet e tjera. Nuk vazhdohet në këtë mënyrë. Duhet seriozitet. Dhe dy janë çështjet më të rëndësishme. Pandemia dhe ekonomia bashkë me pandeminë për mbështetur, për të minimizuar kostot. Sepse ju e dini se si po shkon biznesi dhe e dini që si vetëm para disa muaj, sipas Bankës Shqipërisë u humbën 50.000 vende pune. Dhe ky është tjetër potencial për rritjen e shpopullimit, nëse nuk reagohet shpejt. Dhe dyta janë zgjedhjet dhe standardet e zgjedhjeve. Janë shqetësuar nga mesazhet e presidentit. Le të shqetësohen dhe le të tmerrohen. Të gjithë ata që mendojnë se do bëjnë tërmet, si Ndibër apo si Shijak, qofshin qeveritar, qofshin punonjës policie, qofshin bandit, gjithçka qofshin. Shqipëria ka një pengesë të pakapërzueshme për të çel negociatat. E para, e dyta, e treta janë zgjedhje lira të ndershme. Sepse zgjedhjet para 4 vitesh kanë qenë të manipuluara, e di gjithë bota. Dhe u kusht hetimi tyre. Dhe dosjet u bën ping-pong. Sepse ishin ministra të tillë që i thon presidentit fshehuras. Se ka frikë presidenti nga Damiani, e po nga kush tjetër që të shkoj fshehuras në Vlorë. Kur të doj, Damiani marri dhe gurun, gurun e gjatë edhe të gurun tjetër, kur duen të dalin të sheshi flamurit. Po dojt marri dhe selamçimin, e të marri dhe gjitha ta drejtorët e hipotekave që i ka ndërruar atje, po ti marri gjithë drejtorët e hipotekave, bëhet mitingi palishim se jam bërë një 50 dhe i tani. Edhe i di gjithë Vlora, se që kam bërë edhe që bënë, me pronat e Vlonjatve, ti Mariotve, të Sarandjotve, të Ksamilit, të komuniteteve fetare që nuk u akthejnë pronat, edhe nuk janë sheik që do vinë aty. Janë tjerë që do vinë përmes sheikve. Dakor? Edhe do të keni shumë shpejt edhe fakte.